për arsimin e karburantit. Ndikon dhe lloj karburanti që përdorim, cilësia e tij. Pra, ne nuk e kemi në cilësi lartë. Nuk bëjmë, jo, sigurisht. Ne e ndjejmë shpesh kur vim nga jashtë dhe futemi këtu, e ndjejmë ndryshimin se si ndryshon punimi i makinës. Në fjalë kur furnizohemi në Itali, furnizohemi në vendet e Bashkimit Evropian, çoft dhe në Greqi. Pra, dhe me të futur në territorin shqiptar, ndryshon gjithë Po me rajonin, cilësia, Maqedoni, Kosovë, apo... E Kosovë nga ne, merë paka shumë, jemi vlezër për ke kjo pjesë, edhe Maqedoni është më i mirë karburanti, edhe në Malëzi. Pra Malëzi është më konkurruese. Dhe më të lirë, shumë më të lirë. Të dy shtetet, Maqedoni dhe... Por edhe cilësia, edhe cilësia, dhe kjo... Janë dy gjëra, para herë në përkarburante nuk ta japin sasinë e duhur. Kjo është... Si, në karburantet shqiptare? Në karburantet shqiptare, le shumë për dëshiruar kjo që nuk e merë sasinë e duhur. Pra paguan për 10 litra dhe merë vetëm 8. Përveç se ne kemi cilësinë, jo si cilësia karburanteve që kanë në përgjithësi, po themu, mund të ketë karburante që janë të mira, shumë të mira. Po pse, pse bëjmë këtë? Sepse bëjmë për fitu, për të rifitimin. Po pse, ne jemi më hile qarë se ata tjerët në rajon? Po sepse duhet jetë kontroli rigoroz i shtetit, dhe shteti regulatori i çdo gjëje, veprimtarisë, i drejtuesit mjetit, i çdo gjëje në këtë botë, edhe në çdo shtet duhet jetë shteti. Dhe shteti ka punonjës e vetë, dhe duhet kontroli rigoroz. A ka teknika për ta vërtetuar këtë për shumë ti vetë si... Ka drejtori, standarde, shka drejtori. Jo, ne, qytetarët. E kam fjallën, ti si drejtues automjeti, e ke testuar, pra, ke thënë që si ka mundësi... Po sigurisht, për shembull, shkomi i bidon 10 litrë, e shef se bidoni të njëlet, i thuj, pagu për 10 litra naftë ose benzin, dhe të njëlet bidoni gati duket me sy që ta ka majnë i lirë. Qëfar thua, ka raste që ti thua? Ka pas raste, i kam kap në përkarbron dhe drejtues i mjetë të bëdhe shere për këtë gjëra, dhe kjo është rënd. A që ka kapur edhe personi që ka kërkuar naftë në një hile të tjilë dhe kanë debatuar? Vetë drejtoria që e kontrolon këtë ka kap disa herë jashtë kushteve teknikët duke të rektuar karburant. Dhe këtu, kur ta rrishtë të blesh një litrë karburant, 229 lekë sa shkoj naftë, mi fjallë dhe të bësh dhe hile, imagino se ke fut durët në eshtrat e qytetarve, jo vetëm në gjeba, është shërënd.